Doctor! Doctor! Doctor, how's John? Doctor, how's John? Doctor! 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 Чи цо? Учасу. Пофмия брэ цайхан бо. Ороди кофо майн мара насанар. Мира. Шонти оросу кофо. На фанд. Караван. На фарх мана. Спрес. Номер мене чекає люфт, хамо крішом шпит. Лейк теми є тесно моль. Що мен дум привіли ми дарда. Віде пошкон шум шпит. Асен. Не лясте юни. Лейка фамілія. Devi curse. Lufto. Lufto. Lufto un sacrificio. Lufto per valore. Cuidesu per un. Ti cuidesu per vejtën, Darda. Këtë më shumash. Ate që po, mi se rritë. Lek, e di të kuptaj, pa pa du të më shku, s'kem ka. Shpes. Mirë pash. Bab! Më faj! Doni më shumë. Babi ka mama të vizitu më shumë. Mrego? Babi shumë. Mosu të të, unë jam për më të mbrojt. Am beson? Ha? Më shumë të ashtë. Që të sa? Ta e banë punën e tyne. Po hot... Hot dog. Nuk isha ato kur... Ata kishin nevoj ma të shumë ti për mu, dog. Dardan. Kujtoj ketë ato familje që ju kena një mund, Dardan. Këqër që anej, Dardan? Dardan, t'lutem, kështë që anej.
Folë Sander. Lek, pra vinë që velë. Që velë. Po një një zabura. Po atë një që porë pjanë sërë. Një po kemi me të bukë malë. Kemi ka një mojë, kemi me të bukë. Ka shumë jashtë. Burat mas meje. Jetë jallin, jetë, për një një vetë në burë. Bravo, hadë. Ku po shkani o burra? Te poshtë. A e ka dini që ka shkani drejtë në gojtë ujkot. Prit një dhe në ditë lufta kryet shpejt. Po s'po kemë bukë me hongë. A ka dhe tjerë në malë? Ka plotë. Edhe shkolla për të vëmë shilë. Kur jo, kur? A bëhat buka me milë? Te mullinë jene. Ushtarë! Po kom dhe në... Sa thasë milë i kemë? Tre. Ngarkoj. Me kjarë. Milën e juj do një më ne dhonë? Më zbaj dertë për neve. Faleminderit. Këthe nuk ka një ardhë. Shpëndoni lajmi se kemë milë sa dani. Neve i zdeka jo bretë. Hajde. Hajde. Nisu trim. Nisu. Lek, i madhi. Jo, Sander, jo. Na jem shpresa fundit për ta. Hajde.